Kërkues të nderuar, po fillojmë emisionin Logu për të biseduar për aspektet e alternativës politike, si edhe format të daljes nga kriza që ka kapluar vendin tash sa muaj. Për të diskutuar këto çështje dhe shumë çështje të tjera të funksionimit të pushtetit aktual, si edhe të perspektivave të vendit shikuar në aspektin e integrimeve evropiane, sonte me ne do të jetë Ilir Deda, deputet i Kuvendit të Kosovës. Mirë se ka ardhur zoti Deda. Faleminderit të ftes, mirë se u gjej. Të falenderojmë për gatishmërinë që ke ardhur, për arsye se ardha juaj mbasi ka qenë motivuar nga shumë arsye, por njëra ndër arsyet më të fuqishme natyrisht është ngjarjet e ditëve të fundit, të cilat të sollën në një pozicion mbasi të ri politik. Motivi kryesor ka qenë që s'kam mujt më ardh në dy herat e kaluara kur më keni ftuar, edhe kom pas borx. Natyrisht atë kem pas dëshirë t'ju kemi të pranëshëm për arsye se sjellja juaj në kuvend, sikur ka dalluar shumë nga ish subjekti tashmë nga lëvizja vetëvendosje, për arsye se ju nuk ishit një nga ata që hallot gaz lotë sjellës. Po jam sqaruar me opinionin publik për këtë punë, edhe nën mujtë të fundit kanë qenë definuese për gjithë neve se të kemi qenë, se të jemi përfaqësues të popullit në kuvendin e Kosovës, dhe cilët kemi shpalos, unë po flasë për të gjitha grupet politike. Vullnet, si të dilet nga situata shumë e keqe në cilën shteti janë u gjendë. Nuk ka qenë në natyren tënde, në konceptin tuaj? Nuk ka qenë formë adekuate për që të përdorë dhe një kuvend? Jam sëqaru saj për këtë kësaj punë, unë e kom mendu që gjithmonë edhe këte bashkë me zonjën Osmani, vjosën Osmani, ne kemi dalë me propozim, si kanë mujtë gjithë të fitojnë, që të mbyllet, që të vjenë deri të një loj marveshje politike, cila i mbyllë problemet politike në mënyrë si bohen ato në botë, dhe ku ka, dhe jemi mundu jashtëzakonisht shumë, që më në përmjet atyre 5 pikave, t'i forcojmë institucionet e Kosovës, t'kallëzojmë që kemi pjekuri politike të gjithë në Kosovë dhe që pas një konfrontimi me do mos vjen deri të një marveshje, cila i zgjidh problemet dhe i ullë tensionet në shoqëri. Ta shka ndodhi... Pa të reagimi fare për ato 5 pika? Ishte një injorimi tyre apo një ignorancë tyre? Nga anë e deputetëve? Po, a dini, të ne parlamentarizmi nuk është kuptu shumë mirë, sepse deputet nuk e kanë, 120 deputet janë zgjedhur në listë partijës, po me emër dhe mbi emër. Kështu që pesha është edhe individuale, edhe partijake, nuk është vetëm partijake. Dhe ti kur ishe njerës, sidomos të partijët e pushtetit cilë kanë fitu, jashtëzakonisht besim të madhë qytetarë që ata të përfaqësojnë diçka dhe heshtin në krizë, ose rreshtohen, bëhen militant, ata e devalvojnë pozitën e deputetit. Deputet kanë tjetër rol, tjetër ne, normal që nuk është kuptu, sepse vetëm për viti 2001 kemi parlament, dhe kjo duhet të vazhdoj vendisimi, vetë njerëzve cilët janë të zgjedhur, ta din rolin e tyre. Nuk është ai rol formal, a është rol përfaqësues. Zotë Deda, mund të konstatoj se ju dëmonë në këtë rast nuk i keni shkëmbyllë lirinë juaj personale me diktatën, në raport me diktatën e partisë? Ja, nuk po thom që është diktat i partisë. Unë mendoj që për këtë arsye ekziston edhe dispozita në kushtetutë e cila e lejon, ja garanton lirinë e veprimit deputetit zgjedhur. Shumë njerëz nuk e kanë përdorë këte, sepse mendojnë që ajo është diçka formale, por realisht është thelpsore. Si do qoftë, ju keni kriju një momenton të ri politik, kisha me thonë. E u mërë që situata nga ka... Situata, por... Situata politike... Dalja juaj nga vetëvendosje ka pas një peshë më të madhe se dalja e një antarit të thjeshtë e vetëvendosje, nisën nga faktit si ju dhe në tekst, ashtu si që keni lënë të nënkuptohet, por si që është përgatitur opinioni, ju keni parlamentuar formimin e një alternative të re politike. Jo, dhe të kam parlamentuar angazhimin në krijimin e një subjekti të ri, po ideja e cilit subjekt duhet të formësohet në muajt e ardhshëm. Mendoni se pa tjetë e Kosovës për dalë nga kriza i donë dhe subjekt të reja politike? Unë mendoj që Kosova, kriza e kaluar nga ka të regu që ne jemi, edhe shifeni nuk mund të shofim në mënyrë statike të kaluarën. Të më thonë, kjo është diçka dinamik e cila bjen fakte para opinionit publik. Dhe ne jemi bërë pengë
e një mendësie politike e te kalume në kohë e cila e udhëheqë Kosovë. Qka do të thotë kjo një mendësi politike e te kaluar në kohë? Nëse ne kemi establishment politik i cili nuk e kupton kohën cilin na jetojmë, si duhet sillet, si zgjidhen problemet në këtë kohë, si shtillet, sillet një shtet në këtë kohë, po të paktën çka po shohim është një establishment pak a shumë politik i cili funksionon me parametrat kohrave të kaluara, atëherë ne jemi në problem jashtëzakonisht të madh. Për fatin e Zotit Deda ju s'po ndani fare as opozita as pozit. Mendoni që kjo jo, një mendësi shtrihet nuk jam këtu për spektrin politik? Jo, establishmenti është ai i cili e udhëhesh Kosovën. Apo dhe t'ju tregoj tash çka ekziston në Kosovë realisht. Është LDK-ja, e cila nuk ngjason me atë çka ka qenë një kohë shumë gjatë, si një lloj motori i cili e ka çu Kosovën drejt perëndimit, po është një e ka një udhëheqësi e cila vegjeton dhe nuk bën asnjë gjë. Asnjë qeveri, asnjë. Vend numrojnë kohë gjatë mendoni po. Vend numrojnë po. Dhe thirrën në diçka të kaluarën, po ajo e kaluar nuk i intereson një triu në Kosovë që i ka 20 vjet, sepse njerëzit duan të jetojnë tash, a jeta vazhdon. I kemi PDK-n e cila njëjtë nuk ka bërë shumë mirë për Kosovë, patjetër, të kundërtën, dhe ne jemi 8 vjet pas padjes pavarësisë, shtet i cili nuk kemi legitimitet ndërkombëtar të plot, domethënë na endi kontestohemi, i cili nuk ka marrëdhënie normale në botë, dhe i cili ka probleme të jashtëzakonshme në shtetin ndërtim sa i përket ekonomisë dhe luftës kundër korrupsionit brenda, dhe një procesi diplomatik me Serbinë i cili nuk është duke shku marrë. Dhe e kemi një brez tjetër politik, apo ku e llogaris edhe vetën, i cili e kërkon hapësirën e vetë. A është rrezik që gjatë kërkimit të kësaj hapësire, bën gabime, brez po, të bëjë gabime të konsumohet, që themi? Nuk, jo, padasht të përmenëm disa nga emrat që veç kanë hyrë në partijë politike ma herët, për kundër që kanë qenë emrat që kanë pretenduar, apo thjesht kanë premtuar, më mirë të them, një frymë edhe një hyrje të një mendësisë, çfarë thatë ju? Nëse janë gabime, ato nuk i kanë dëmtu qytetarin e Kosovës, sepse s'jemi korruptu, nuk i kemi bërë dëm shtetë ndërtimit, ka qenë thjesht kërkimi vendit se si të mbrihet më shpejt e ndryshimet. E tash, kur tha më shpejt e ndryshimet, sepse ma mërë mendja që mendësia e re politike, cila nuk lidhët vetëm me mosh, po lidhët me kohën cilën a jetojnë, po, e kupton shumë mirë dinamikën e shpejt të ndryshimit botës, mundësit e humbuna cilat ne gjithë muaj humbi mundësi, të kyqemi me botë, bim investitorë, të zhvillohemi, dhe nuk mund të dhe kjo është ajo ngutia e jonë cilën ne kemi e shfaqim. Ose nuk di sa pajtoni, zoti Deda, ndoshta kena bisedua herave tjera, që në proceset politike të Kosovës lajmëronë, si kur të them, kushtimisht dy pronar të procesit. PDK-ja, si pronar e procesit të shlirimit të vendit në përmjet rrugës ushtarake, dhe LDK-ja, si pronar e procesit, si qatë dhe ju të rezistencës gjatë kohës të okupimit me anë të rrugës pasësore. Edhe të dy partit janë të pa afta që të përfundojnë... A i bën kjo fakt kjo tendencë, a i bën parti jo normali këtë dy partit më të mëtë? Të dy, këto të... apo, udhëhecit e të dy partive, të jemë shumë i qartë, udhëhecit janë të pa aftë që të përmbyllin transicionin e Kosovës, e nuk ka vend në botë transicionit cili t'i ka zgjatë 17 vjetë. Ne jemi vendi vetëm ku transicionin po zgjatë 17 vjetë, përshka këtë pa aftësis politike. Plus duke mos llogaritur 10 vjet që në okupim. Jo, s'pe harrojmë, unë po flas për 99-tës deri në 2016. Në 17 vjet vendet e tjera kanë kaluar tranzicion. 10 vjet maksimum. Çfarë duhet më zgjat një lloj tranzicioni, te na është 17 vjet për shkak të paaftësisë të këtij çati establishmenti politik. Edhe këta nuk kanë më përfundu tranzicionin në Kosovë. Dhe sa më shumë që zgjatët... Jo, subjekte nuk... tjera, zotit deta, a mund të amnistohet edhe opozita, e cila herë ka qenë opozit, herë ka qenë edhe ka marrë pjesë në pushtet, po e logarisim edhe aliancën, edhe nismen paka shumë, edhe vetëvendosje. Cile është kati vetëvendosje, jo, cile nuk po arrin të kalon kushtimisht të një rubikon. Ne kemi LDK-n dhe PDK-n, cilat janë në kontinuitet në pushtet në Kosovë. Këto dyat janë në kontinuitet në pushtet. A është ashtu? Po, përveç vetëvendosje, se aliancë ka qenë në pushtet.
një kohë të shkurt, ma mërme, 2004-2007, para pavarësis, po kur të shefën 17 vjetë, kush ka qenë në pushtet gjatë gjithë kohës, jenë dy parti, cilat vazhdimisht kanë qeveris dhe për këtë arsye nuk ka mirëqenje sociale, nuk ka zhvillim ekonomik, nuk ka luftim të korupcionit, krimit të organizum, nuk ka përfundim tranzicionit në Kosovë, sepse këta e të pa aftë që ta bëjnë këtë punë. Po që dhe të rishë pikrish këto dy parti, cilat se pas ju shë paka shumë e mbajnë peng, dhe më hanë zhvillimi normal të mërdhane o demokratikë. U thecit të tyre, jo partit, unë nuk po i flasë për parti, përgjithsi, sepse... është që është terminologjike tash në këtë rast. Jo, sepse duhet të jem më korrekt. Unë njoh shumë njerëz në gjitha partitë, edhe në LDK, edhe në PDK, cilët i përkasin mendësisë tre. Po cilët nuk vinë në shprehje. Nuk vinë në shprehje, sepse nuk ka tranzicion të leadershipit. Dhe nuk lejohet kjo mendësi e re politike që do të depërtojnë në leadership. Shtresën oportune në brenda partive? Jo, unë vetëm pyu thëmë që partit janë të kapuna nga një mendësi politike. PDK-ja dhe LDK-ja, sidomos. Për këtë arsye, gjatë gjithë kohës po them udhëhecit e tyre, jo gjithë partit, nuk them. Nuk mund t'i referohem gjithve, sepse ka njerëz që kuptojnë kohën cilën jetojmë. Dhe këta janë të paaftë që ta përmbyllin, një ta demokratizojnë partit, dy ta pregadisin Kosovën, që ta pregadisin Kosovën, një që tjetë konkurente në Evropë, që të plasojmë produkte tona, dhe që ta ulin papunësin e rinis, pri 60% shqit më poshtë, ne, Kosova e ka potencialin që të bëjë gjitha këto gjana. Mirë zëtë deda, jo vetëm këto deda... Edhe nuk po du me umarë, më falni, nuk du me umarë, nuk po akuzoj, unë e po konstatoj. Kjo është realiteti, edhe nuk ma merë mendja që ne i kemi edhe 17 vjetë tjera që të zgjatë jetë në këtë tranzicion. Nuk i kemi edhe 17 vjetë tjera. Po që dhe trisht fillovat, ta thëm pak më parë mendimin se këto dy partit ashtë në një koalicion. A e ngurëcona ma te për këtë një mendësi koalicioni? Jo, unë e sho që në gjarjet politike në dy vjetë e fundit kanë që deri të një, apo kanë rezultu me një vedisim të hatashëm të popullit tonë. Nuk është njëjtë si para 2 vjetëve si sot. Nuk është njëjtë si para 6 vjetëve si sot. Nuk është njëjtë si para 10 vjetëve si sot. Njerës të moj e kanë kuptu që nuk mund është me prala me anë pushtet, edhe mund vjen keq, po zoti Isa Mustafa, kryeministri i Kosovës, a e ka devalvu peshën e fjallës publike. Dhe që nga bën neve gjithve shumë problem të madhë, a i devalvim i fjallës publike, sepse nëse këthu 4 vjetë kur nuk e bëj këtë punë, dhe mrenan 2 orve e bën, ajo është devalvim. Dhe tash edhe ne, po, ma merë mendja që kjo beteja e generata, e mendësive politike, duhet jetë shumë më ndryshe se sa që ka qenë deri tash. Mirë, zotë Deta, ju po parashikonin një motivim 3 të shtresave 3, apo thjesht të forcave 3 politike, tash për kuptimin e forcave, njerëzve të Kosovës, që nëse mund të shëndrojnë një forcë politike. A mjafton vetëm kjo, apo duhet një artikulim tjetër, më i fuqishëm i këtyre forcëve? Cili do tjetë momenti kthes që këto forca vërtet të marrë situatën e dorë? E keni pyetjen e parakohshme. Po. Këtë pyetje ndoshta mund të përgjigjem. Po flasë në konstelacion të raporteve ndërpartijake. Mas disa muajsh, tash është herët me u bë pyetja dhe me u dhanë përgjigje. Unë e thjeshtë jam duke folë për në konstatim cilën jemi, cili është, duhet veprojnë dhe qka. Njerës duhet marrin një loj përgjithsie dhe të organizohen dhe të veprojnë. Është kriju një përshtypje, mba se është mund tjetë një përceptimi gabuar, po gjdo erë me te për ndëgjohet, dhe nga analistët tjere, nga zyrat tjere publik, se rruga demokratike e ndrimit e pushtetit, mba se tek ne është bërë shumë e vështirë, njësër nga fakti, si që në një mendësia o shtri në gjitha sferat, qoftë jetës publike, qoftë të asaj shtetërore, dhe partit më të mëdha e kanë kapë shtetin. Po në anën tjetër, opcione që janë afruar dhe tash, vetëm dosja është treguar sikur pa durim politik dhe sikur ka imponuar një qëndrim më revolucionar. Bili-bili ka pas zyra se ndarja juaj me vetëm dosin ka pikrish për shkak kushtimisht kërkoj falem në qëse jep një vlerësim pa qëndrushëm, për shkak një mungesis se një ndjenje revolucionare të ndërn, ka shi ndjenje se të prua revolucionare të vetëm dosis. Si shef këtë raport? Nuk e, ajo është e qartë për opinionin publik, une nuk du me së qaru dishka që gjdo njeri në Kosovë e ka të qartë.
jo është problemi, a pra, vendosja është deri më tepër kalon për shtypjen se nuk beson në një transformim apo në një kapërcim të tranzicionit me mjete pasore demokratike. Kto është problemi? E këtë e thot kush? Edhe mos më pyetni, nuk do të mirem me ish partin ku kam qenë. Kam thonë, ne i kemi ndar rrugët në mënyrën e dinjitetshme dhe nuk do të miremi me njëri tjetrin. Unë mendoj që kjo para se gjithash mund të kuptohet sepse si një ndarja jo, si ju do të jeni patjetër me njëri tjetrin. Jo, nuk unë nuk qoftë kom, edhe nuk, si aliat nëse mund të jeni, qoftë nëse nesër vini në pozicione të kundërta. Jo, dëgjoni. A rrugtimi jon ka qenë transparent. Na nuk kemi mshef. Asnjë gjë nuk ka qenë mshefun para opinionit publik. Zdi sa ka qenë apo, i natyrshëm, parimor, po. Ndarja ka qenë parimore sepse jo, është po. Po mendoj rrugtimi sa ka qenë parimor. Jo ka qenë, ne një kohë kemi pas bashkëpunim shumë të mirë. Shumë kush që ka pati natyrshëm në vetëvendosje. Ne, se në rregull. Është perceptimi i shumë njerëzve të cilët e kanë përcjell aktivitetin e juaj dhe spaku kanë pas një paragjykim për qëndrimet e juaja. Jo, sepse nuk kam ndru qëndrime unë që ka kom promovu. Po, mendoj që ndarja ka që është pa për i qdo njeri ju në Kosovë, ajo ka qenë publike dhe ka përfundu në mënyrë civilizuese, që ka është duhet me qenë vlerë në Kosovë. Kur ke ndarje parimore... Jo, të qenë kanë kuptu si vlerë, zotë i dede. Jo, po, dhe të kuptojnë që shdojnë. Se dojnë me qëtyn loqin balkanik të Kosovës, e unë ato e refuzoj. Nuk pranoj me funksionu si pas regulave, cilat janë të imponuara në Kosovë. Gjithë e kom refuzu, unë e kur nuk më kënë di që jëmë konfrontu me ish kolektmi. Edhe kur është prish partia afer, nuk ka pas konfrontim. Edhe kur kom dalë pri zyre zonjës Jajhaga, nuk ka pas konfrontim. Unë nuk e veproj, nuk është e pandershme me gjujtë gurë të ata me cilët ke qenë, e ke ndonë i rukëtim politik. Absolutisht, kjo është për të respektu në base, por është rëziku se merë me veti një qëndrim ma oportun. Jo, mërë pëse është vlera oportuniste, për këta në Kosovë që dojnë me ta instalu një loj figure, apo një loj modelit sharjes në politikë, se dhe në kur njetë nuk e kom ba, une nuk e kom ba, kur keni ndëgju që e kom shaj, që e kom kritikuna. Une i kritikoj veprimet dhe rezultatet e një pune. Apo? Absolutisht, po këtë rast nuk po dënjoni të jep një mendim kritik për vetëvendosjen. Sepse e kam dhënë 9 muaj ditë rresht, edhe nuk ka nevoj me u këthi mrapa. A kanë lizu të gjithë, ashtu si shmendoni ju që kanë lizu? Ja, gjithë e kanë lizu, gjithë e kanë lizu. Për arsye se ka pas zëra se për cilë e juaj nga vetëvendosja, kushtimisht thëmë, ka që shku një për cilë normali që vetëvendosja ju dërgonë një mision. Kurse në sens, ato kemë pas të bëjmë një ndarje. Jo, ajo është një... Ndarje konceptuale, si që kërë një vetë, po. Është një grupi, faktikisht është tendenca që gjithë qysh me pas negativitet. Konfrontimet në Kosovë kanë qenë të tila që populli jonë është lodhë më për i konfrontimeve. Nuk dojnë konfrontim politik. Njerëst në Kosovë asë që për cjelin mu ato që kanë dojnë politikë, sepse kanë neveri për i politikës, përshka këta konfrontimeve të skajshme. Unë nuk e kom dërmen me shërby në neveritë politikës, në përmjet konfrontimeve, sepse që kështu, në këtë mënyrë kom vëpru deri tash, dhe se kom dërmen tash me ndru, pëse dikush po ka qef atje, me pa që tash na dalim edhe konfrontohemi, sepse kur jemi konfrontu me levizim vetëvendosi, ajo ka qenë publike. A është që ashtu, ne kemi pas konfrontim publik. Shumë e qartë, zotë Deta, po është problemi... Ta problemi është të ndarja. Pse një ndanë mënyrë civilizuse, sepse qajo duhet me qenë modeli ndarjeve në Kosovë, politike, civilizuse. Kur ke, edhe qajo është, kur ke dalim konceptual, a ka ma shumë dalim matë ma se sa dalimi konceptual? Nuk ka. E ta shumë e kujtë mi aspigu këtë punë, e din njerës shumë mirë. Populata në Kosovë e din këte. Apo, disa zëra kënej kritik, po shtiren që nuk e din, edhe letë shtiren që nuk e din. Mirë, të shofëm, problemi nuk është çështja e ndarjes konfrontuese, problemi është çështja e ndarjes kritike, dhe mëhon të bëri sa më publike të elementeve të ndarjes. Këto është problemi. Pa, ato kanë qenë qasë qarta. Për arsye se çdo njëri subjekt e ka hisin e vetë në procesit demokratike, po e ka edhe përgjësinë e vetë. Këtë çështja është e përgjësia dhe aspekti tjetër që mbasi në këtë rast shtrohet, opozita u nda ose u fragmentarizu hap pas hapi. Kur një farforme mendoj se Kosova
po e kalon një fazë më të madhe të tranzicionit dhe po shkon mbasi edhe drejt një konsolidimi të skemës politike, edhe të krijimit pak a shumë të dy bloqeve të mëdha politike, mos thëmë edhe të një sistemi dy partijak, për asyj se është çështje pak më thellë teorike mbasi, prap kemi ardhë të një copëzim apo parcializim i skemës politike, e cila mund të prodhon edhe subjekte tjera, për shkak tash kanë dalë skenë edhe republikanët në farë formë, janë të bërë përpjekje të konsolidohen. Nëse pak a shumë pas dy muaj, siç thonë ju, mund dalë subjekt i ri, është e denë, apo ta gjeni shprehje tjetër, a mundet skena politike e Kosovës të mbijeton me kaq subjekte të mëdha politike? Nuk është pyetja pse me sa duhet, po parcializimi po ndodhen krejt botën. Koha e dy bloqeve të mëdha, na jemi vonë me zhvillim politik. Po në anën tjetër koalicionet e zgjeruara nuk janë treguar çdoherë të suksesshme në qeverisje. Kto është problemi? Vjetën shtator, un pa ta thonë që opozita është dasht vetëm ta ketë marrëveshjen për listë përbashkët me figurat pavaruna dhe qeverinë ta plasonte të qeverinë me këndët qeverisë. Më thonë se unë gjatë gjithkohës kam menduar që jemi vonë. Edhe jemi vonë. Edhe në 2010 është dashme u bo një listë zgjedhori. Edhe në 2014, po kur qysh nuk është mëri deri ta, ja. Sepse formula e ndryshimit të tillë të koalicioneve të gjëra ekziston. Në Kosovë nuk po realizohet. E tash sa që zbrapsemi dhe thojmë, po është e pjesë e kulturës, është direkt pasojë e kulturës politike. Dhe sa që rrim, thojmë, ku në Kosovë, kur s'pas ka me ndru kur gjo, nuk bon me u dërzu, sepse Kosova është e gjithve neve që jetojmë këtu, dhe transformimi do të ndodhë në përmjet mencis të rejmë politikë. I venit tonë, i cilë është i pashmangëshëm, e të qëto po të thëmë ku unë e një vetën shumë rahat. Unë jëmë vetëm ne prej shumë përfatësuzve të kësaj ides të rejë, apo të mencis të rejë në politikë në Kosovë. Edhe koha e qasaj mencije, qasaj kulture politike, qasaj filozofie të ke fundit, politike si është shtetin, si është qeverin, qka është roli shtetit në zhvillim ekonomik e gjana tjera, lufta e vërtet kundër korupcionit do të vjenë. Ajo është e pashmangshme. Po, pse të vije për 10 vjetë, kur duhet të vije ma shpejtë? A me ndoni në këtë aspekt që evolucioni politik do të nga njën bje revolucionin politik? Po, shoqërit vetëm evoluojnë. Ju besoni në evolucionin politik? Unë besoj në evoluojnë. Evoluojnë. Mirë, zotë Deda, do të vazhdojmë pas një pauze të shkurë publicitare për të parë çka besojnë më tepër dhe cilat janë elementet e një mendësisë, por edhe cilët mund të jenë njerëzit që mund të abartin peshën e një mendësisë të re politike që pretendojnë të asilin në skenën politike. Një pushim me shkurë reklamash dhe vazhdojmë sërish. Shikos të ndëruar i kthemi në emisionin Logu për të vazhduar bashkëbisedimin me Ilir Dedën, deputet në Parlamentin e Kosovës. Zoti Deda, tashmë jeni vërtet deputet i Parlamentit të Kosovës pa ndonjë ndajshtim si antari kësaj pa asaj partije. Kur do të riktheni në Kuvendin e Kosovës? Sot keni marrë pjesë? Jo, nuk kam marrë pjesë. Janë disa aspekte procedurale që duhet ta definojnë pozitën tuaj si i pavarur? Po, duhet, janë është një periudhë, është një kohë administrative, duhet shkruhet një letër, sekret. Ka punë teknike, dhe procedurale që pasi që të plotësohen dhe mrena javë të arshme, ma mremendja, javë të arshme do të kthehem në kuvend. Mungesa e opozitës po e cënon punën e kuvendit, në base edhe mirëvajtjen e ti, edhe për shkak kurumit. A mendoni se ky kuvend do të kryjnë mandatin e vetë? Nuk ma mremendja. Nuk ta mremendja, kuvend, edhe disa e tjera? Nuk e shofë që ky kuvend është në gjendje që ta përfundon mandatin e vetë në vitin 2018. Mirë, atë e shikuar nga raporti intervaleve kohore dhe nga dinamika e zhvillimit të ngjarjeve, mendoni se do të ketë mjaft hapësirë, ta quaj hapësirë politike për konsolidim të një subjekti të ri politik? Apo do të gjendeni në cajtnot në çështë veç do të punoni dhe do të jeni bardhë si projekti të ri për alternativën politike? Unë si po e shoh, tash ne do gjithë viti 2016 do të jetë viti humbur. Fatkeqësisht. Viti i humbur me bojkot të shumicës të opozitës, si po duket, për shkak të mungesës të kulturës politike të njerëzve të qeverisin. Nëse ata i kanë 2/3 e deputetëve, e nuk mujnë në një seancë të rregullt me pas kvorumin për 60 deputetëve, e tregon çfarë janë.
apo domethënë nuk kanë edhe një dimension të krizës, domethënë kush po. Ashtu, domethënë as ata vetë janë fort përkushtuar që ta qeverisin në mënyrë të mirëfillt Kosovën apo që të keni kuvent funksional për çdo vend tjetër an bod dalja e opozitës do të kishte më qenë një lloj alarmi, sepse është një thellësisht jo demokratike kuvendi pa opozitë dhe kuvendi pa opozitë tregon që ka krizë politike e cila duhet zgjidhet. Tash ne kemi pas ajo çka është pas sidomos brenda këtyre 9 apo 10 muajve të fundit në Kosovë, ka qenë një lloj inati i shpërfaqur politik i cili nuk ka vend. Politika nuk është betejë e inateve personale. Politika është betejë e ideve. Edhe jo ideve false, po ideve të mirëfillta. Dhe në Kosovë, që është edhe në Ballkan, raportet personale nga njerë dalin të jenë determinuese në veprim politik, që nuk bën të jetë ashtu, sepse ajo është primitivizëm politik. Dhe ne du ta mshelim këtë primitivizëm politik, dhe kjo krizë do të zgjatë gjithë vitin 2016, deri sa të bjekën kushtet për krijimin e për zgjidhjen për shpalljen e zgjedhjeve të parakohshme. Si deputet i kuvendit, ju dua ta bëj një distancim. Unë si deputet në kuvendin e Kosovës, unë kam një pak a shumë ekziston një lloj ideje si kishte mund të përfundohet edhe kjo. Ju do të vazhdoni me një pjesë pavarësisht derisa do të zgjat. Jo, do të flas me një grup të deputetëve në kuvend, cilët janë opozitarë ndaj qeverisë dhe do të shoh çfarë është hapësira e veprimit në kuvend, po në njëjtën kohë ekziston mënyra se si zgjidhet në vende normale edhe kjo situatë. Apo etë ne kurçysh nuk po ndërmirën këto hapa për shkak të inatit si veti e qeverisjes në politikë. Anë tjetër, kryetari i parlamentit, i kuvendit, ka dhënë disa shenja se do të ketë një ofertë për opozitën. Mendoni se do të prodhoni situatë të re kjo ofertë? Edhe pse nuk i dihet ende asë kurniza, asë forma, asë përmbajtje asaj. Ja, shefeni, ajo është... Apo me pas vullnet politikë, shumë letë zgjidhet kjo çështje. Po këtu do të me u marë përgjegjësia. Apo njerëz të qeverisin Kosovë nuk po e ndjejnë përgjegjësinë peshën cilën e kanë në qeverisje. Ne mundemi më marrë vesh për një loj reformimi sistemik atë sistemi zgjedhor, për krim të një ekipit konsenzusit për dialog me Serbinë, për regula se si do shkoja i dialog, dhe sot mënyrat e transparentës të i dialogu, dhe për datën e zgjedhjeve të arshme. Edhe njerë të marim vesh i kust, unë po flasë si deputet i kuvendit Kosovës. Nuk ka lidhe kjo me këtë nismën, po flasë si njeri cilë jam këtë kuvend që 2 vjetë dhe cilë jam mundu edhe ma herët që ta gjem një zgjidhje bashkë me zonjën Osmani. Ta shdu të shofim cilë është potenciali dhe a e vlen edhe një loj iniciative e tjilë të mire. Dëmanë në këtë aspekt me ndani që edhe dytezet e opozitës... Jo, zgjedhjet duhet të ndodhin. Ato mirëm i vesh. Ato duhet të ndodhin, sepse pas një krize çfarë kemi pas na, pas një konfrontimi të madh çfarë kemi pas na, nuk mund të arsillemi kur gjo kur kujt legitimitet u haru kjo punë. Po qeveria nuk ka më kredibilitet. Dhe më thonë, kjo është kyqe. Qeveria, Zotit Mustafa, me Zotin Veseli, nuk ka kredibilitet ta udhëheqë shtetin dhe të bëjë dialog me Republikën e Serbisë. Dhe ka besim vetëm të 15% të njerëzve në Kosovë. Tash, edhe kjo është krizën veti. Si është e mundun që dy parti cilat bashki kanë 2/3 në kuvend, qeveria e tyre ta ketë besimin e vetëm 15% qytetarëve. Në cilën do demokraci tjetër, në vend kishin me shku, shteti do shkon të zgjedhje me njëherë, sepse nuk qeveris dikush me 15% për krahjes. A me shumicën kuvend. Peshe, zote Deda dhe me Mustafa tjerë, i me munduar të zbërthim një element, kur kemi folë për dy tezat e opozitare, për që i kushtimisht kësisoj, se kështu jenë impunu në opinion, ato kanë arritë një nivel të lartë në përmet një procesi negociator, qoftë qështja kufiri, qoftë qështja asociacionit të komunës sërbe. Si mund të rikrejnë prapa këtë gjëra, duke pas parasysh edhe faktore ndërkumtar? Gjykata kushtetuse ka dhonë përgjegjën e vetë për bashkësinë e komunave me shumicë sërbe, dhe ka thonë kështu: nuk mund të jetë të quhet
bashkësi e komunave me shumicë serbe duhet të jetë multietnike, nuk mund të jetë, nuk mund të ketë organet qeverise, nuk mund të banë kompetencat prej komunës në bashkësinë e komunave, nuk mund të jetë përfaqësuese pranë qeverisë dhe gjykatës kushtetuese dhe realisht e ka reduktu në një lloj asociacionit komunave, që ligjërisht duhet të jetë organizatë jo qeveritare, i cili duhet të jetë multietnik. Këto e ka thonë gjykata kushtetuese me 23 dhjetor të vitit të kaluar. Edhe nëse zbatohet kjo që ka thonë gjykata kushtetuese e Kosovës, Serbia nuk e pranon si marrëveshje, sepse ata nuk janë të interesuar për një gjë të tillë. Dhe vimi në pikën zero, mendoni? Natyrisht që vimi në pikën zero. Në ndërkohë, dhe ne duhet ta ruajmë krahas krizës tonë, në Serbia hyri në një sistem zgjedhor. Dhe një farforme si kur mirë paralele e plëtsoj njëra tjetërën dhe asociacioni u hesht. Tash me përfundimin e zgjedhjeve në Serbi dhe me zgjedhjen e qeverisë që pritet deri në fillim të qershorit, mendoni që do të rikthehet ky proces? Po ata do të provojnë. Ne çfarë pastaj në një. Jo, ata do të provojnë që ta rikthejnë. Po ne kemi, shefe, ne kemi një gjë të qartë. Po gjykata kushtetuese është e fundit e cila jep e ka dhënë mendimin e vet dhe ka kornizuar atë mendim. Vendim faktikisht, akt gjykimi i gjykatës kushtetuese. Një drejtë e njohur edhe gjatë procesit negociatës, që jo, nuk është njoft. Do të përfundon në jo, nuk është njoft, edhe shumë mirë që është bën këtë mënyrën si është bë, sepse tash dihet statuti si duhet shkruhet. A, po këtu nuk ka vullnet Republika e Serbisë që ta shuajë në atë mënyrë, dhe që kam frikson mu shumë, është që edhe një pjesë e shteteve në perëndim, kishin me e shiku anashkalimin e këti vendimi gjykatës kushtetuese, e tu e pana qëfar qeverie kemi, natyrisht që gjithë kemi frikë, këta nuk kanë kredibilitet të vazhdojnë këtë proces në këtë mënyrë. Ose do të bëjnë një grup të konsenzusit, ku nuk ka mbivotim, po ja mirem i vesh, ja smirem i dhe nuk lëvizet për para, a ma e ndershme dhe ma demokratike dhe ajo si e lyp regulli i funksionimit një shteti o të shkohet në zgjedhje tjera. Për shka këtë humbjes të madhe të kredibilitetit dhe të besimit me një proces i cili është shumë përcaktus për zhvillimin e Kosovës. Dhe pastaj ju konsideroni se një qeveriere e formuar do të ishte shumë më e lehtë të fillonte procesin për fillimit. Me konsenzus. Apo me konsenzus. Ne duhet mirëmi nëse çka ka prodhuar kriza vendeve e muajve të fundit në Kosovë. E ka rezultu me një vetëdijsim, apo edhe një duhet të formësohet kjo kërkesë, që për këto çështje duhet të ketë konsenzus politik, ashtu si e kemi pas për para. Çka do që është jetike për shtetin tonë, nuk mund dohemi pozit-opozit, po duhet të bëhemi bashkë. Mendoni një formë të grupit të unitetit? Po si do që të ka emrin, aty duhet të jenë përfaqësues të gjitha partive politike, vetë dhe të kthehemi kulturës politike cilën populli jonë ka pas dhe ka shfaq për para, e cila u shprish në vitin 2008. Dhe ne duhet ashtë i rëkthejemi vlerave cilat na i kemi, si shoqëri, si popullat, po dhe si kulturë politike, cilën e ka prish udhëtesia e Partisë Demokratike të Kosovës për vitin 2008 dhe atë e dim gjithë. Tash nevoja është e tillë, për ndryshe, na kurs kemi me dalë për krizës politike. Nëse nuk krijohet një ekipi konsenzusit mas zgjedhjeve të ardhshme, sepse gjatë gjithë kohës do të ekziston dikush që e konteston vërtetësinë tënde. Po? Mirë, zotë, deda zgjedhjeve të ardhshme, domthonë 100% skenën politike tonë do ta presin edhe me subjekte të reja. Keni fillu tash të kontaktoni, të mendoni si mund të jetë një subjekt i ri politik? Jo, tash jemi në fazë i të promovimit të ides të krijimit. Jemi duke folur më shumë si jemi. Kush jeni? Po Sonja Kusari ka qenë e para e cila ka thonë që do të angazhohet në krijim një subjekti. Jetë tre politike, do të shkputen nga kërë. Ja? Njëjtën gjo, do të filloj, do më thonë është fjalia e njëjtë, do të angazhohem në krijimin e një subjekti të ri, dhe qka është sharu, është që në muajt e ardhshëm, do të sqarohet kjo subjekti i ri i cili do të krijohet, i cili do të përfaqëson këtë mendësinë që ne folja deri më tash edhe ideën e tij. Ka qenë takuar me Jahjagën, është e vërtetë? Jo, nuk jam takuar. Nuk jam takuar. Jo. Ja, nuk jam takuar me ish-president. Po. Në anën tjetër, zoti Deda, ju keni një përvojë
kushtimisht të themelimit të një parti apo të një lëvizje. Feri ka qenë veç në skenën politike dhe ka konkuru kur ju keni qenë bashkë me shpendametin bashkë kryesor, ndër shumë të tjerë. Është një sfidë e re që hyni? Keni mësuar shumë nga dështimi i Ferit? Si, jo, po njeri, nëse njeri nuk mëson për gabimeve të veta, faktikisht çdo njeri mëson për gabimeve të veta. Edhe normal që është mësu jashtëzakonisht shumë, unë edhe njerë po them, Feri është kriju në 6 javë. Për 6 javë ditë para zgjedhjeve, dhe në fund nuk e kemi ditë kur cili është rezultati i vërtet zgjedhor, sepse 40% votave ka qenë të vjedhura. 2010. Ka qenë në faza vjedhës industrialit e vërtet. Faza, dhe na nuk e dim, asa so kemi peshu të njerëzit, si ka mujtë më leju 40% të votave me u vjedhë, na me 6 javë ditë, sepse kur e kemi njës Ferin, i kemi pas 6 muj para një datë e cilja u patë paralajmëru zyrtarisht se do t'je datë zgjedhore. Edhe atëre mendojshim që ishte vonë, po në 6 javë, në gjana tila, normal që kemi mësu, kam mësu personalisht shumë pri përvojave të mija. Që ka mëndani që është ndryshu në shëshërin tonë në aspektin e strukturimit, qoftë të mendimit politik, të debatit, të kulturës politike, ka ndryshime... Shëfe, kur gjokës do të ketë përbashkët me Ferin, këta që ka po e flasë unë tash, nuk është kjo ringjallje e partisë Ferë, nuk do t'jetë e tilë. Dy, na 6 vjetë të fundit, unë kom pa ndryshim rënjësor të rinia në Kosovë, edhe 2 vitet e fundit ka ndodhur një vendisim politik të një numri madh i njerëzve në Kosovë. Do të thonë kur gjë nuk është statike. 6 vjet nuk kanë qenë të njëjta. Sa ndikon në këtë mendoni në këtë rritje të debatit publik? Po shifë, terinia ndikon, ndikojnë rrjetet sociale. Edhe mendimi i kritik më i zhvilluar i cili ekziston, edhe një vullnet tjetër për jetë. Njerëz në Kosovë, për procesin integrimit evropian, klient të partive politike. Njerëz Kosovë duhen me qenë dinjitetshëm që të jetojnë prej punës tyre. Jo t'i shkel dikush aty që ja gjen një punë. Dhe është vullneti për këtë, është i fort të njerëz tonë. Dhe në shoqërinë tonë, i cili ka meti partikulum politikisht, është gjatë gjithë kohës kjo përpjekja për një Kosovë normale. Një Kosovë normale ku ti punon ndershëm, jeton ndershëm, nuk ke nevojë më nështru gjithë kujt atje pse mundet me ndihmu apo jo, dhe që je barabart me botën. Kjo është ajo që e ka kërku shoqënia jonë. E tash, vetëm diçka, me vullnet të qësoj shoqërie të Kosovës, të popullit tonë, na me ndihmën e vendimtare të bashkisë ndërkombëtare, na e mi shliru. Me vullnetin e popullit tonë, apo të hatashëm, na e kemi fitu pavarësinë. Por nuk e kemi përfundu shtendërtimin, edhe nuk e kemi përfundu pavarësi në rrafsh ndërkombëtar, edhe nuk kemi zhvillu ekonomikisht, edhe nuk e kemi luftu korupcionin e krimin organizum. Po, zotë Deda, kjo për tërë që ne kemi pas vedije për lirin, por tash për në mungon fuqia për shtetë. Po, shife, asë një shoqëri nuk ka kalu në për aqë shumë sa ka kalu shoqëria e popullit Kosovës në 30 vjetë e fundit. Asë një popull tjetër nuk e ka kalu atë. Me kalu në represion të të dhejtave, në diskriminim absolut në vitet e 90-ta, në luft e cila i kalon shumë plak të hapuna, dhe mandej nevojën për një lloj ndërtimi, një tranzicion drejt një demokracie funksionale liberale. Është pashmangshme edhe një çështje mbase më tepër po i besoni krijimit një subjekti të ri se ndryshimit të partive ekzistuese. Po në anën tjetër, cili do rezultat që del nga zgjedhjet, atë subjekt të ri mbase do të afus prapë në një koalicion me partitë e vjetra. Dhe në këto koalicione, subjektet e reja sigur po humbin fuqinë e vetë dikuse. Si e shef këtë shpërputhje të forcave politike brenda skenës politike? Partitë janë të ngurcuara, pa demokraci të brendshme. Po, pse po hyjnë në qeveri, nuk ka përgjegje pse po hyjnë në qeveri. Po, këto është problemi. E për këtë arsye, binë. Partitë e mëdhaja hyjnë në qeveri për me zgjeru rrethin klientelist, po, shumë e qartë. Dhe pri cilëve njerëz tonë janë lodh. Populli jonë lodh më pri klientelizmit, nuk e don më atë. Ndërsa nuk kom pa unë parti të vogël e cila ka hy mrenda në qeveri. Nëse s'mendon për AKR-n në mandatin e kaluar, dhe tash i kanë rapi shman, zoti Pacolli vetë ka thonë që ka bo gabim që ka rregull. Ma mirë thotë që ka bo gabim, se sa thotë kemi bo mirë.
Po ajo që ka duhet të jetë. Mendon se ja vlen të formohet një parti qoftë vetëm për jo, një parti opozitare të një mend? Me, tash un si brez i ri në politik, ti duhesh me pas një lloj përcaktimi dhe një rezultat cilin e kërkon. Do të them pse përmendet kjo parimet, bashkimi parimeve, ndarje parimeve, hajde po të akordohem për parime. Çka po dën me mri? Apo koalicionet jo natyrshme, si që kjo PDK LDK që është, nuk bën me ndodhë. Nuk bën sepse atëre që ka po, pëse si jonë të gjithë me një parti, nëse gjithë dojnë me qeverisë bashkë, nëse gjithë dojnë me qeverisë bashkë, të shkojnë parti, në një parti tjetër, mos në aljodhin gjithëve, tu promovu alternativën, zgjedhje, ma ndihim fund për përfundojnë në një kosha. Problemi është se ndoshtë të koalicionet e mëdha, po e sillen një dëm tjetër, më të veçantë për arsye se po qeverisin në mënyrë të ndarë, domthonë edhe autokraci, shumë autokrate, po. Edhe në vend të një qeverie po na krijojnë dy pashalloqe brenda një qeverie. Kushtimi është ose guxojmë një figurative tash kështu. Se kemi raste kur nuk kemi një komunikim të mirë mes ministrive dhe nuk kemi një qeveri kompakte. Morë, ne nuk kemi pas qeveri ka çdo të kurrë në Kosovë. Prej vitit 2001, në qeveri të cilat kanë ekzistuar Republikën e Kosovës, ne nuk kemi pas ka qeveri dopt si kjo që tash. Ku ne nuk e dim çka bën ajo qeveri, sepse s'bën asgjë. Bedin. I vetëm gjatë që ata e bëjnë e promovojnë liberalizimin e vizave. Asë gjatë tjetër nuk kanë bërë deri tash. Edhe konfrontimin publik, autokracin, apo edhe një shkelje të kulturës bazike demokratike, cilën e kanë bërë. Po nuk kanë vepru, një njeri nuk ja kanë përmirësu. Njën nga arsyet që kanë dashë të nabindin, apo të abindin opinionin, ka qenë se ne po e bëjmë koalicionin e madhë për shtetin. Ja, për së shtë vërtet. To janë qërë të nga ka degradim në jashtëzakonisht madhë të fjallëve publike. Apo gjitha janë përdorë. Koalicioni për shtet, e do ta bëjmë zhvillojmë ekonomikisht këtë atë, dhe është shumë vështirë që është ti të hynë në diskurs të njëjtë me ata cilët e kanë devalvuar diskursin normal publik i politik i cili ekziston në vendet zhvilluara. Ti kur të thua unë du me forcu shtetin, i ndërmer hapat për forcim të shtetit. Ne çka kemi pasur këto 2 vjet e fundit? Një njohje e gjys, dështim në UNESCO, dështim në Interpol, që s'po e përmend kur kush hiq. Dështime, gjithandej Kosova përballet me dështive për shkak të qeverisë vet, edhe në rrafshën ndërkombëtar. Dështime në proces me Serbinë, katalet lutna. Kush e merr përgjegjësinë për këtë? Rusia, jo, këta që u theqin vendin. Neve na ka dështu politika e jashtme. Një njohje e gjys për për 2 vjet edhe kush se përmendën Kosovë, katalet çka u bë? Kjo punë ku është OKB-ja? Kërka hiç. Tjerë po lëvizin, po hecin përpara, ne kemi stagnu këtu, edhe kemi në imponim në opinion publik prej anës qeverisë, e cila s'ka asnjë rezultat, se pa tjetër liberalizimi vizave është shpëtim për Kosovën. E këtë populli e din që nuk është shpëtimi të liberalizimi vizave. Po të vje nesër ajo shifët që nuk është shpëtimi vërtet. Është e drejtë e cila në atakon. Absolutisht, është një drejtë elementare. Po. Zotë Deda, Kosova ka disa detyra tjera shtëpjake, kushtëpjesht t'i quaj. Në pretë procesi, hapja procesit të gjykatës speciale, kurse këtu ditë veç kemi pas edhe procese tjera, dhe më arrestime të mëdha, kushtimisht të mëdha, si e shef fillimin e këtyre arrestimeve në kontekst të krizës që përkallonë? A dhe në qysh, kur ndërmer, kur vjen dita që policia e Kosovës ndërmer veprim të gjanë të arrestimit njerëzve, 50 e sa njerëzve, apo në ditë edhe më shumë për krim të organizum, atër do të adim që ne kemi mri që qeveria është të luftu krimin organizum dhe do të marim, do të fitojmë jashtëzakonisht shumë kredibilitet të partnerë ndërkombëtar, edhe në karshi qytetarëve tonë. Jo, Leksi, mendoni që kjo se ka fuqinë e vërtetë? Nuk jam tu e kritiku, po kur të vjen ajo ditë që policia e Kosovës e bën këtë punë, ne kemi me qenë shtetë 100%. Kjo, ose do të jetë sinjali që Kosova është duke ndryshuar shpejt. Gjykata speciale nuk e di çka po ndodh me atë proces. E kom pa që disa dëshmitar ishin vra, po ata cilët miren me këtë proces duhet të i tregojnë gjithve. Apo ku është kjo punë, qka është të ndodhë, sidomos bashkimi evropian. Dhe më në dhe në të fush duhet një transparentë shumë e madhe, po? Po bëheja duhet t'je përgjegje, sepse ata kanë kërku që të krijohet gjykata speciale, kanë bërë presion që të votohet në mënyrën që është votu gjykata speciale, dhe në fund ajo nuk është të themeluar. Që një vjetë gati është votu, në gusht bo një vjetë, po ajo nuk është as afer themelimit, sepse ka Holanda, procedurë e gjana tjera.
Dhe një gjë e cila për mua është shumë pozitive është marrveshja për stabilizim asocim. Unë kam qenë pjesën i grupet njerëzve cilët e ka inicu nevojën që Kosova ta ketë marrveshjen për stabilizim asocim. Dhe ne tash e kemi, e cila është ka fillu vite më parë, po. 2011 ka fillu, në shtator që jemi qartë, në vitit 2011, dhe ajo që ka... Kështë nuk është mirit vetë me kësaj qeverie, dhe më kënë? Jo, nuk është. Nuk e kanë di, s'kan mendu njështë për mësoan atë kohë fare. Dhe mendoj që kjo është një mundësi për zhvillim të Kosovës. Mundësi për hapjet vendeve të punës, mundësim për rritje të prodhimit, mundësim për rritje të cilësisë të prodhimit, sepse tash na bën pjesë një tregut 500 milion banorësh dhe është mundet me qenë mundësi e një motori të zhvillimeve në Kosovë. Po këtë na ka dhënë BE-ja, manë fund, si mundësi që ja ka dhënë edhe vendeve tjera në Ballkanin Perëndimor. E sa do ta shfrytëzojmë ne këtë mundësi? Sot është varet vetëm pi nesh edhe pri askujt tjetër. Unë mendoj që këtë mundësi ne mund ta shfrytëzojmë në zhvillimin e Kosovës njëjtë. Mirë, zotë Deta, këtë bisedë, në base ka shumë forma që ta përfundojmë, por ne do ta përfundojmë. Nuk di sa pajtonin se partitë tona enda jenë paka shumë partitë e kultit, qoftë në thirit e kultit e dikurshëm, qoftë në kryem të kultive, edhe pse PDK-ja tash po kalon për një proces zgjedhor, për arsye se zotë tha që tashmë është zgjedhur president. LDK-ja ka ndru disa lider, por në sens ka mbetë prap parti e një kulti. Gjithashtu edhe vetëvendosja ka ndru liderin, po me gjithat zoti Kurti vazhdon të ketë ndikimi më të madhë, s'pako në opinion të identifikohet me vetëvendosjen. Nesër, ne a mund t'ju kemi Musafir Sirej dhe kush do t'jetë dhe do t'a ruani partijin e re nga krimi kultit? Në kult me siguri nuk do t'ketë, atë mujnë më njëherë me të regu. Ne nuk kemi mësu me punu në Kosovë me ekipë. Paramenoj një parti ku lideri ka shtyllat forta rrëdhë vetës dhe është një ndër të barabartit. Kjo është ajo që ka na vynë, sepse kjo është bashkëkohorja, nëse bashkë mendon. Në përëndim nuk është një njëri dhe se një kush konë në parti. Po cilja është grupi, se ti pri grupit e mërvesh, kak do të ecë subjekti politik. Nuk e merr vesh pit parit i cili ka dalë aty dhe unë nuk jam i thar i këtyre kulteve të njerëzve, sepse mitet nuk ndihmojnë fare, po e mbajnë amullin në një shoqëri. Ne dalim pengesë në proces. Gjithmonë jam pengesë në proces. Mirë, zotë Deta, të falenderoj shumë. Ishte kënaqësi. Shikues të nderuar, këtu është fundi i emisionit tonë. Ju falenderoj që ishit me ne dhe vazhdoni të qëndroni me televizionin tim. Faleminderit.